me dytë rëmjet koronore, gje si aktivitet më kryesor pa të më shfaqen e një filmi të shkurtër, metrajit të shkurtër, nërsa sonte e dini kemi gjarjen e rëmjes poetike që do ta njoftojmë pak më vonë. Me gjitha të, edhe për kundër kësaj, do me thonë, si çdo natë kemi të përmendim ëmbëlsirat, kemi pije të ndryshme, libra, parfume, si dhe pikturat të cilat mundin e t'i bleni, me një çmim më simbolik dhe mjetet, një pjesë pra mjeteve që do të mblidhen, do të shkojnë për qëllime humanitare. Para se të fillojmë me gjithçka, unë do ta kisha lut një prej fëmijëve me ardhmë me bëu deklaratën. Hajde. Atila, përsëri çka tha morën ti pas meje? Hello, unë Bajrami. Unë Atila Bajrami. Unë Atila Bajrami. Si përfaqësuesi delegatëve të fëmijëve? Si përfaqësuesi i delegatëve të fëmijëve? Dëshmoj dhe deklaroj. Dëshmoj dhe deklaroj. Se nuk do të bëjmë zhurmë. Se nuk do të bëjmë zhurmë. Dhe do ta përcjellim mbrëmjen me vëmendje. Dhe do ta përcjellim mbrëmjen me vëmendje. Nëse shkelim këtë rregull? Nëse shkelim këtë rregull, do të pasojnë dënimet. Do të pasojnë dënimet. Faleminderit shumë, një duar trokitje për Atilën. Ato të mbajnë fjallën të gjithë, ullë Atilën. Edhe njëra, do të mbajnë fjallën. Një përshëndetje edhe për regjinë sotme, cila këshirë sa bukur e ka regullu një përshëndetje të modhe, për gjithë të djemë dhe vajzat e cilët pareshtur kanë punuar këto 4 ditë. Besoni që kemi lënë punë nga tonat personale dhe familjare në mënyrë që të kemi një mbrëmje të këtill që 4 netve radhë. Vazhdojmë tutje. Unë deri më ora sot mas dite kam pranuar disa poezi dhe do t'i lexoj në vazhdim. Do t'i lexoj emrat e tyre në vazhdim. A e kemi këto Gjemail Ismailin? Gjemail Ismaili. Edhe njëherë, Gjemail Ismaili. Nuk e kemi. A e kemi Hateme Alimi? Edhe njëherë, Hateme Alimi. Nuk e dim se s'ka në ardhë, është pak e çuditshme. Sevime Nebia. A e kemi Sevimen? Ne jemi pak vonë të ashtë me qenë të para një ore, po nuk e di qka ka ndodhë, sy dhe qoftë. Enes Neziri, po e kemi Enesin, bukur. Sumeja Zymberi, a e kemi Sumeja Zymberin? Po vë jo? Jo. Agron Shaqiri, po Agroni, bukur. Zubejda Murtezi, po. Shukrone Fejzuli, do, bukur. Ajnure Ganiu, po. Ilirida Recepi, po Ilirida, bukur. Malsor, Malsor, a kemi Malsor? Malsor Bilali. A kemi? Jo. Po më duket domën haro shi edhe do të bëhet shumë mirë. Zehra Fezullahu. Po. Medina Emine. A kemi Medina Eminen? Po apo jo? Jo. Dhe Medina Naipi. Medina Naipi, po. Atëherë nëse ka dikush që nuk e kam thirr emrin, përsa ka dërgu poezi, letë paracitet këtu mbrapa të dikush. O po, ju që ju a thirra emra të duhet të keni të printu me poezi, dhe e keni krejt. Po, a ka dikush që ka shkru poezi, mirë po deri më tash nuk ka priku. Për shkoqet ndryshme.
Si duket konkurencë nuk e pas kemi shumë të madhe, fatkeqësisht ose fatmirësisht. Sidoqoftë, për të filluar mbrëmjen e ftojmë Daudin me shumë dorë trokitje, i cili do të na recitojë, do të na këndojë në fakt një ilahi. Nga të një kyza Allah, kush në paskëm bet vetmi, as kush që sëm bëndër man, që në ka vaj një jetimi, që në ka vaj një jetimi, pa jetimi. Atëherë, a ka dikush prej fëmijëve që këto net nuk ka recitu diçka? Që? Dikush që nuk ka marrë pjesë, do me thonë, deri më tash? Hajde. Një duar drogitje për Bukuroshën. Si i njërin? Margaritarët e gjuhës, 36 margaritarë janë dhuratë për klasë të parë. Dikush dia të lexoj fare, as në fjalë në apetare. Unë voglush i klasës parë, një pjesë të natës e bëra ditë a e u duke përshkruar. Bravo! Dikush që s'ka qenë, apo? Hajde! Veç kujdes me këtë litarit se përna ndodhë diçka e padashur. Se e kemi në Bukuroshë? Behar. Behar. Ku mëson Behar? Në Bajram Shëba, shtim. E shtata. Në këtë bot, i vetëm jam, s'kam bot. Bravo, bravo. Mirë,
Atyre sa I përket aspektit të lodrave, sonte kemi një befasi tjetër. Hajde. A përna I bjeti kush? Mir. Jo, prit pak, të dole të kush që I ka 11 vjetë. Kush I ka 11 vjetë? A, jo, krejtë, s'pa mundë si mi pos 11 vjetë. 11 vjetë, cila I ka? Hajde. Me kë një s'ka, po? Po të arrojmë deklaratën që ka thëmë? Ta mbojmë me nëzik, imrin? Aziza. I ki 11 vjetë, po? Cila është kështë? Të jero një ndërata. Klasa e? 7. Bravo. Hajde, mere këta dhe ti numrojmë bashkarisht të telefonisht aty. Edhe ti numrojmë se sa do t'i bojë. Shpejt do t'numrojmë, hajde. 1, 2, 3, 4. Hajde, krejt. Kryqëzoj, kryqëzoj! Me kryqëzu, a dhe që është me kryqëzu? Apo dhe dikush me tregu se si duhet me kryqëzu? Apo dhe me tregu dikush? Hajde, Enis! Me kryqëzu, moja mikrofone. Qa unë e bëjbaj? A, sëllë, sëllë. Edhe njerë nëmërëm për fillimit, hajde. Okej, hajde shkojmë me një tjetër. Hajde, mi kryzu, apo? Hajde. Kujdes, kujdes se janë shumë nëzeta ato. Kryzoj. Bravo. Vazhdojmë me një tjetër që I ka 9 vjetë. U shikon, hajde bukurosh ti me të verdhë. Kujdes, kujdes, kujdes. Të bërë një të shikë I mërën? Së bërë. Sa vjetë I ki? Nëmë. Qëllë klasë? E 4 të shikë. E 4. Që në shkollë? Bajra shkollë. Bajra shkollë. Një mërë. Vazhdo. Kryqëzoj. Hajde të kërë që ti, hajde të vojës. Hajde kalëzona si e ki imrin? Mie. Që mi e mbi imrin? Ajeti. Shkolla? Bajram Shabani. E gjashta. Hajde, në që mi e shpejt me kryqëzu, për me para të në të vojë. Nuk të ma, që që do përru, para kamerës. Jo, jo, shku pak më për para se këto. A me shti hera? A, së më në bëjë, hele. A, së më në bëjë, Okej, pak më vërë që përë, të të aprovojmë edhe me këta. Tani do të lëshojmë disa biografi të shkenstareve, i lusim të të përcjellim bashkërisht. Ka shpjeguar në uri të përgjithshme të kirurgjisë. Në këtë vepër, janë të paraqitur ambi 200 instrumente kirurgjikale që Zerhavi ka përdorur në praktikë, të cilat instrumente përdorin edhe sot në për klinikat kirurgjikale, por që kanë pak ndryshime nga ato të Zerhavit. Ky kirurg është I pari që e përdori teknikën me djegje për ndalimin e hemorragjive që sot njihet si laser teknika. Po ashtu, bëri operacionin e parë të kancerit të gjirit dhe përshkruaj ti karakteristikat. Ishte I pari që ka hequr burët nga fshinza urinare me operacion të hapur, në mënyrë profesionale ka përshkruar patofiziologjinë e ndesjeve të muskujve, gjithashtu bëri mbylljen e plagëve nga brenda me qëllim që të mos mbesin cikatrisë në vendin e plagës. Ky kirurg përdori për herë të parë metodën përqepjen e plagës me dy gjilpëra dhe një pek dhe ishte ai ideologu që përdori perin të përbën nga zorët e maceve përqepje që edhe sot përdoret në kirurgji.
sakrificën një madhe për të parën herë përdori metodën e drejnimi gjatë operacionin me nëshkritë. Zërhavi gjithashtu kontribuoi edhe në akë shëri, sidomos gjatë një ndjevi jononarë. Pikolos të ishë në mirë 2013 e ndryshe një jetë edhe si baba i kirurgjisë. Ivan Sina lindi në vitin 1981 në Afshane afër Buharës. Ishte fizikant, matematicien, filozof dhe mbi të gjitha ishte mjek. Ai në botë njihet më shumë me emrin Avicena. Vepra më e njohur e tij është kanoni i mjekësisë, që ndryshe njihet edhe si enciklopedia mjekësore. Në këtë libër flitet për mjekësinë e përgjithshme dhe farmakologjinë, ku nga lënda e farmakologjisë përshkroi mbi 760 bana. Ibn Sina kontribut të madh ka dhënë në përshkrimin e këtyre sëmundjeve si njohje e natyrës infektuese të tuberkulozës, sëmundjet e përhapura përmes ujërave të zeza, sëmundje e meningjitit e të tjera. Ai dha kontribut të madh edhe për anatominë. Gjithsesi, përshkroi se aorta përmban tre valvula, të cilat hapen kur gjaku e vërshon atë që del nga zemra gjatë kurjes dhe mbyllen gjatë bimimit të zemrës me qëllim që gjaku mos të kthehet në zemër. Ai gjithashtu kohorte se lëvizjet muskulore janë të mundura për shkak se janë të inerguara nga nervat. Kanoni mjekësisë që nga shekulli 12 deri në shekullin 17 ka qenë udhërrëfyes i kryesor i shkencave mjekësore në Perëndim. Dr. William Osler, autori i librit Evolucioni i shkencës moderne, shkruan: Kanoni i mjekësisë i Avicenës mbeti libër i shenjtë për mjekësinë, ashtu siç është Bibla për krishterët dhe Kurani për muslimanët. Në fizikë ai kontribuoi në studimin e formave të ndryshme të energjisë, nxehtësisë, dritës, mekanikës dhe në disa koncepte si forca dhe vakumi. Ai parashtroi një lidhje mes kohës dhe lëvizjes dhe gjithashtu bëri studime në gravitacionin specifik, si dhe e përdori termometrin ajror. Ai ishte dashuruar pas diturisë shkencore, sa që në një rast thot: "U mundova shumë derisa gjeta një barë që nuk do të më linte të bëj gjumë, për shkak se doja të mësoja edhe gjatë natës." Vdiq në vitin 1037 në Hamadan. Muhammad ibn Musa al-Khwarizmi. Ebu Abdullah Muhammad ibn Musa al-Khwarizmi ishte një matematicien, astronom dhe gjeograf persian gjatë kalifatit Abbasid, një dietar në shtëpinë e urtësisë në Bagdad. Ai ka lindur në vitin 780 në Huazi të Uzbekistanit. Në rilindjen evropiane, al-Khwarizmi ishte konsideruar shpikësi i vërtet i algjebrës, megjithëse tani është e njohur se puna e tij është bazuar mbi burimet vjetra indiane ose greke. Kontributet e al-Khwarizmit në matematikë, gjeografi, astronomi dhe kartografi krijuan bazën për risi në algjebër dhe trigonometri. Qasja e tij sistematike për zgjidhjen e ekuacioneve linare dhe kuadratike çoi në algjebër. Fjala algjebër, që në shqip do të thotë ndreqje, rrjedh nga libri i tij i njohur, libri i përmbledhur mbi llogaritjen sipas plotësimit dhe balancimit, e që ky është një libër matematikor i shkruar rreth vitit 830. Vepra e tij mbi llogaritjen me numra hindus u përkthye në latinisht dhe nga titulli latinisht rrjedh fjala algoritëm, që njihet si koncept matematikor. Vepra e dytë kryesore është mbi aritmetikën. Libër ky që në origjinal është i humbur, ndërsa ekziston në gjuhën latine. Ky libër kishte për qëllim prezentimin e numrave arab në botën perëndimore. Libri Tabelat astronomike të Sindit dhe Hilit është libër mbi astronominë që përfshin tabela për lëvizjen e diellit, hënës dhe pesë planeteve të njohura në atë kohë, ku ky libër shënoi pikëthimin në astronominë islame.
Ky libër gjithashtu përmbante tabela për funksione trigonometrike të sinusit dhe kosinusit. Libri i tretë kryesor i Al-Huarizmit është Imazhi i Tokës. Ky libër është versioni korrigjuar dhe i kompletuar i gjeografisë së Ptolemeut, që përfshin një listë prej 2402 koordinata të qyteteve dhe karakteristika tjera gjeografike, duke ndjekur një hyrje të përgjithshme. Ai ka shkruar edhe vepra tjera, të cilat dhanë një kontribut të madh në shkencat ekzakte. Diç në vitin 850. Batit, dhe qëtë batit dhe kërlejre atyre me kërlejre ka në që e Hasan al-Banna. Imam Hasan al-Banna lindi në vitin 1906 në Mahmudije të Egjiptit. Ai u rrit në një familje në të cilën vizotronte frima islame. Ishte djali më i madh i familjes dhe qysh në fëmijëri ka treguar interes për një urit fetare. Mësimet islami ndjeki në shkollën fillore Er-Reshad, në të cilën tregoi aftësi për organizime të ndryshme. Ai u zgjodh kryetari i nxënësve në shkollën ku ndjekte mësimet. Gjithashtu, në atë moshë, gjithsesi duke qenë në klasë të katërt, formoi shoqërinë të cilën e quajti Shoqëria e Moralit dhe Edukimit. Mirë po, shpirti revolucionarit nuk u kënaq me kaq, sepse i dukej hapësira e vogël për veprim brenda murëve të shkollës. Kështu, formoi lëvizjen Shoqëria e Ndalimit të Harameve. Pasi e përfundoi shkollën fillore, u regjistrua në shkollën e mesme pedagogjike në Dehemur, të cilën e përfundoi para kohe, përderisa ishte vetëm 16 vjeç. Konkuroi në Universitetin Darul Ulum, në të cilin u pranua për shkak të talentit të veçantë që posedonte, edhe përkundër moshës që kishte. Gjatë studimeve, ai kohën e ndante në dy pjesë. Njërën pjesë ja kushtonte studimeve, kurse pjesën tjetër predikimeve. Vlen të përmendet se predikimet e tia nuk ishin vetëm predikime klasike, duke ullur në kursie të tjerët të vinë për ta dëgjuar. A i përveç kësaj mënyre, lëviste në për kafene, kino, çajtore, vetëm e vetëm që ta shpërndaj fjallën e Allahut të plot fuqishëm. Gjatë një punimi në universitet, të cilin e mori si obligim nga profesorët, me temën cilat janë qëllimet dhe shpresat pas përfundimit të fakultetit, ai me këtë rast tha: qëllimi im pas përfundimit të fakultetit ndahet në dy pjesë. Edhe atë pjesa e veçantë është të ndihmoj familjes dhe të afërmve të mi sipas mundësisë. Dhe pjesa e përgjithshme është të jem udhëheqës dhe mësues që të kaloj tërë ditën në arsimimin dhe edukimin e fëmijëve. Kurse natën, duke i mësuar prindërit e tyre që islamin ta kenë qëllim jetën, dhe ai të jetë kënaqësia më e madhe e tyre. Imam al-Banna ishte një njeri me moral të lartë, i qetë dhe i mëshirshëm. Nga fjalët dhe urtësi që kanë mbetur nga ai, vlen të përmendim, ku ai thotë: do t'i luftojmë njerëzit me dashuri, dhe bëhu sikur pema të cilën e gjuaj me gurë, ndërsa ajo ja kthen me frutën. Hasan al-Banna shkroi edhe vepra si qenë, ditari predikimit dhe predikuesit, biseda dhe semartës, mesazhi i imam dëshmorit dhe 20 parimet e të kuptuarit islamit. Në një rast, ai u pyet pse nuk shkruan më tepër libra, pasi që ju jeni një det i dijes. Ai u përgjigj: përveç librave, unë shkruaj edhe njerëz. Imam Hasan al-Banna, diç pas një atentati më 12 shkurt të vitit 1949, ku edhe merr titullin shahid. Ndryshe në botën islame, Imam al-Banna njihet edhe si ylli i tirrësve. Eduard Rokicje për këtë punim kaq të bukur. Erdogan. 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 Shënoj. Edhe një herë të numrojmë edhe do të fillojmë me mbrëmjen poetike. Do t'i lexojmë në fakt Xhemail Ismaili. A është këtu Xhemail Ismaili? Jo. Nuk është. Mos e shkruaj. Hateme Alimi. Po apo jo? Sko. Sevime Nebija. Ja. Ashtë me të vërtet e qëtëshme, gjithë kanë buhu se do të vinë sonde, u kanë tregu dhe orën, mirë po... U me di. Enes Neziri. Po. Shënaja numër një, Enes Neziri. Sumeja Zymberi.
A është sume e këto? Nuk është. Agron shaqiri? Po? Shënë e agron shaqiri? Zubejda Murtezi? Po? Shënë e numër 3, Zubejda Murtezi? Shukrone Fejzuli, numër 4? Shukrone Fejzuli, po? Ajnure Ganiu, numër 5? Numër 6, Ilirida Recepi, a ishte këtu? Ilirida Recepi. Arve! Po? Me do të manë shushke. A shënove Ilirida Recepi? Malsor, si ishte? Bilale, apo? Bilbili. Një duar të rokitje së farën bëjmë një të bukur ko, Malsor Bilbili. Shënojmë me numërin e radhës. Zehra Fizullau ishte? Zehra ishte, apo? Medina Emini. A i kemi këtu Medina Eminin? Naipi, Naipi. Jo? Naipi. Medina Naipi. A i kemi? Po, po, po. Këtu. Dhe harrua me përmend parzit Shqipe Paloshi, ashtu? Paloshi. Po. A ka dikush që nuk e kam firë? A ka dikush që nuk e kam firë? A për shof një gisht? Ajde këtu. A shënova dhe Shqipe Paloshi? Po. Dhe Lumnia Recepi, shënoja me radhë Lumnia Recepin. A është orë dikush apo jo? Ku? A ke shru poezi? Jo, mole, ti. A ke shru vetë? A më vete, e ke shkru ti me durët e tua, me tastatura, kështu? Jo, a? Se ke shkru? Ok, ata për ma vonë, do me thonë, imi të folë për konkurim, do me thonë, këto i kemi, përfundimisht do të fillojmë, para prakisht do të tregojmë se kush është juria, e cila do të bëjë vlerësimin e poezive. Këtu kemi profesorin e nderuar, zotri Qani Alitin, e cili është kryetar juris, një duar të rokitje. Doktor Sevdel Demiri, antar juris, një duar të rokitje. Dhe magister Milazim Mustafa, antar juris. Si pas rendit që e zgjedhëm, numër 1 është Enes Neziri. Eftojmë në skenë. Një nevoj për një. Për shëndetja. Assalamu alaikum. Për mikun tim, bismillah, unë po filloj. Po dhim për ta shkruar, për ty vëllau imi dashur, që brenka të kanë kapluar. Mos o vëllau imi dashur, s'mon të shoh kështu, nëse nuk ndihesh mirë dhe unë si jam mirë. Nëse të tjerë të praktisën, unë të rrimë të gjithmonë. Mos o vëllau imi dashur, si javlen të mërditësh. Kjo dynja nuk javlen as dërhem e as dinar. Kujdes vepra që vepron, që të kesh nurë në varë. Kujto të mjët e shumëta që kryu si t'i dha ty. Boj durim në sprova, e Allahu ka me të shpërbly. Mos u pikla, për malon gjohu për gjonetim. Njërës i shkojnë e vinë, e një ditë të jesh vetë. Mbështetit të kaji, me një mbështetit të sinqerë. Gjithmonë e buzëqeshur dhe qëndra i pathryeshëm, për kujdesu për familjen dhe bëhur për ta i vëjeshëm. Fonë mirë duke shfitim dhe mësohu të dëgjosh, për mbaju obligimeve që i ke, që nëjse të shpëtosh. Përfiton një huri dhe i jinë në shtrues ndaj Allahut, të dua e të këshilloj, ashtu si vëllau vëllaut. Logarit vetë vetën për para se të logarisin, pëshoj vepra tua, për para se të ti pëshojnë, dëshiron të vetërësh dhe shka, ndaj
ndalu mirë dhe mendoje, nëse është për hyrë të Allahut, atë vepën ti shpejtoje. Lërëkë e nari me një anë, dhe shtypë arrogancën. Përkujtosh pësh vdekin që ta fitosh barancën. Shpirti yt është i çmuar, e çmimin saj është xheneti. Jep sadaka të vazhdueshme deri në ditën e kiametit. Nihu me kryesën tënd dhe bindu ati. Mos paso shejtan, sepse kjo krijon armiqësi. Këto i shkryta për ty, o miku im, në orët e vona të natës. Të këshilloj për ahiret, aty ku s'ka kthim. Durimi në sprov është begati dhe thesar. Rri busheshën, sepse ashtu shkëlqen si kurar. Faleminderit. Falenderojmë Enesin, a i cili e theu Akullin, pra kandidati i parë. Kemi gjithse 11 kandidat, konkurenca nuk është shumë e madhe, pra ndaj edhe juria ndoshta do të ketë punën më të lehtë. Kandidati numër 2, Agron Shaqiri. Para se Agroni të interpretoj, unë ju kisha këshilu edhe njëherë të kthejmë në mendje deklaratën që e dhamë se nuk do të bëjmë zhurmë, apo? Mos bani zhurmë, sepse poetët kërkojnë qetësi për ta interpretu mirë poezinë, a kuptum? Hajde, Agron, një duar trokiti edhe njëherë. Njeriu vdes, por veprat i mbesin. Njeriu lind, rritet dhe zhvillohet. E mbi të gjitha si personalitet ai formohet. E çfarë personaliteti dëshiron me formu, se cili ta pyesim veten se çfarë jemi duke vepru. E rini, sa energji të madhe që posedoni, pash Allahun kujdese si po e shfrytëzoni, se kjo botë sa shpejt, o i rini në mbaron, ngelin vetëm vepra tona që mbrapa kem për t'ilan. Fazat të ndryshme, kem me kalu, një dit me 2 metra që fin, në to kam për në lëshu. Deri sa të gvari, neve kam me në dërgu, vepra tona të qëtë kam në i kujtu. Nuk jemi gjithë mon, por si gjithmon duhet me jetu, veprat e hajrë dhe faqate duhet me shpeshtu. Ne vdesim dhe epoka jonë për ne mbaron, por jo, gabim e kemi se veprat tona kujtohen gjithmon. Kemi të dërguarit dhe alifatet që nuk janë me ne, kemi djetar dhe adhetar që kontribuan për vatan dhe fe. Ata të gjallë nuk i kemi, por gjurmet të tyre ne duhet i ndjekim. E nuk mundim me i harru, se një dit rrugën ton edhe të tjere kanë me vazhdu. O vëlezër dhe motra, vdekin mos të harrojmë, e kemi shumë afer, duhet a mendojmë. Andaj punët dhe veprat e Allahit ne t'i veprojmë, në ne edhe kur të vdesim, ato të gjalla gjithmonë do të lëgëzojnë. Ju falënderit. Bravo për Agronin. Numër 3 që ndronë Zubejda Murtezi. Eftojmë Zubejden me duar trokitje. Diçka shih janë në qdo anë, disa se di qëfar janë, disa të tjerve njërës po uzokan. Por, që është njërzia, ndo njëherë në medje, atë ka shkuar? Po pyet e vetën shpesh, e po gjejt e përgjigjet lejt, kur s'kanë për të ta pranuar. Shoku vërdon shumë qka, shpesh edhe nuk pojdi si të tjere të kanë vëruar. Shoku dhunë në veri e gjak, kujtohem, dhe jo, për njëri nuk bëhet fjallë. O ti që mban flamurin e të vërtetës, ngrihu, bëhu pur, ashtu si shtë ngriti e vërteta. Jepja hakun e mbrin tëndë, mos qitë zemër sa tjetë jeta. E ti që gojën bjullën ban, bajmen të këqia të kësaj bote. Po do të vje e ku kur dhe të pagua shtrit më shumë atë që me fjallë se ndërdove. O ti që shkelë bitok, bajmen në të do të shtrit. Mos godin.
diçka të gjesh të dobët, se nuk kalon dot fuqinë të plot fuqishmit. O ti që pra paskene po shihesh, në karike ullur, pasaj duar të roket. Po hutri me qartë të regu e veten të mama shtu si e, se të tillet deshën ose jo, turpi do t'in zjerë në shesh. O plani shkateri, mi t'ngrihu, thua e të vërtetën, ngrihë në gjyrën në pash fuqi, mos shkruja as në fjalë kundër njerëzis. O flete barë si burë, as i mos fljotë të robrojnë. Lidat pak fuqi, gjysh do shkruën që lëndon njerëzin. O bot, o qiel, o drit, të keqen, o zot shpalose, në alert të paktën një cop njerëzi, të mos në kaplojnë mizuria e kësaj bote. Falinderit. E falenderojmë edhe Zubejdën, vazhdojmë tutje me Shukrane Fejzuli. Me Duart Trokitje e presim, Shukranen. Salam alaikum. Me lotin shkruaj, edhe sot më përfundoj dita. Ju ditë s'kthehet më, e tani në mbrëmje po bëj llogarit. Janë shpëzuar mokatet, e të mirat janë zbrit. Po tundem nga vetja, e vetmuar po friksohem. Val, që po ndodh me mua? Po humbem, po paksohem. Paprit mas, më erdhi një shok. Lotë, quheja i. Më tha, të njoftoheme. Se ndodh, që edhe më ke haruar. Ka kaluar kohë që s'jemi takuar. I gëzova. Po hajde të bisedojmë i thash ati. Të paktën, ku mos më lerë të vetmuar. Buzë qeshi, se ishte ngjitur në sytë e me. E trishtimin, shumë afër e kishte ai. Fytyrën ma prek ai me buksi. Më përkujtoj se në bashkë në nuk porim. Ndahemi në gëzimin e bashkohemi në mërzin. Më tha, nëse jemi shok, në gjithë bashkë duhet të jemi. Se erdhëm bashkë në këtë botë, e bashkë duhet të vemi. Faleminderit. Bravo për Shukranën. Vazhdojmë tutje. Ajnore Ganio. E presim Ajnoren me Duart Trokitje. Selam aleikum. Jeta është e shkurtër. Jeta është e shkurtër. Asgjë e paramendoja. Deri dje isha foshnje, e sot një plak me baston në dorë. Si kufumiria, që atëherë asgjë s'kuptoja. Si kurinia, që mendja ime e vogël, vetëm nga knajtësit e kësaj botë me ndonte. Isha ma gjemësur në këtë botë misore. Krenosha me fuqin dhe bukurin ti me trupore. Mendoja se gjithë shka e kam në dorë. Harrova se dhe unë jetë do të bëhesha një plak me baston në dorë. Se sa shpejt kaluam vite, asë që e kuptoj. Sa shumë e urej vetën, pse gjithmonë nefsin tim dhe gjoj. Që çdo herë nga e keqja më dërgoj. Shkoja në përvorrime, varrosesha njerëz të tjerë. E se mendoja se dhe një ditë unë do të isha në ndhe. Ndëgjoja shejtanin, armikun tim nëmër një. Sa turp më vjen tash, si të kthehem të zotje? Ah, si kur të kthehesha në fillem. Por jeta nuk ishte të kthehem. Andaj ju që e keni këtë fat, kur shejtanin mos ndëgjoni? Urdhrat e Allahut, sa më shumë të zbatoni. Se në këtë botë, se në tjetërën botë, pato, mos mendoni se do shpëtoni. Bravo për Ajnuren. Stojmë tani në skenë Ilirida Recepin. E presim Iliriden me Duart Trokitje. Selam aleikum. Isha në një vend të ngusht, edhe pse s'më pëlqenin ngushticat. Ishte në një vend të errët, edhe pse s'më pëlqen të errësira. Qëndroja i lidhur me qefen, në atë vend të errët e të ngusht, emrin varrja thoshe. Qëfar ishte nuk e dija. S'kisha të gjuar më parë, vetëm aty pash fytyrën time.
që në sesë të kishte dërë rrallë. Shihja buzët e mija, që kur nuk ishin qitur nga ta gjëruarit, edhe pse kisha mundësi. Po duart e mija, asë njëherë nuk ishin dënë. Sa kofratë që isha. Ajo dorë asë njëherë së kishte përkthejnë jetime. O Zotë, pse aq i verbër isha? Nuk po është prekullit e tua? Pse aq i shurdhër isha? E si dëgjova fjalet e tua? Çfarë më shpëton tani mendoj? Jam si një kofsh, ashtu njësoj? Si të shpëtoj nuk e di. Me emër isha musliman, por a bërë ati qka me emër të ti? E tia mu si falit namazin, qka është qapja e si bëhet të avafin. Si ma throhet zoti kisha të gjuar unë? Thom, a kisha qaj, apo a kisha për te u për të një gabim? Por qaja si një fëmi, e tjerë se të më kishin mbuluar. Vetëm kërë të gjuar një zë, zgjohu, ishte vetëm një angë. Bravo për Liriden. Me radhë është malësor Bilbili. Ku është malësori? Hajde malësor. Malësori është i sofistikum me teknologji të lexoje. Ramazani, erdi Ramazani, erdi mirësia, u lidhë shejtani, zbriti mëshira, ne agjerojmë, me lekët në mbrojmë, Allah në adhurojmë, se vapët i shtojmë, gjenetën e dëshirojmë, pejgamberin e dojmë, natën e kadrit e kërkojmë me shpresë, se me namaz do të takojmë, sadaka tullë, vitrin e dhurojmë, të varfërin e ndimojmë, jetimin e gëzojmë, agjerimin e mbrojmë, një muaj sa një dit sa një orë sa një minut sa një sekund. Kështu shkojnë ditët për muslimanin, që nesër e pret dhe bajramin, me gjasht ditë për cil Ramazanin, Allah i shala në ka pranu në mëllë. Amen. Pashim derit, Ramazori, në radhë është Zehra Fizullahu. Zehra? Hej. E presim Zehra me duar trokitje. Dikular do gjohen vajet i kësaj bote, të meruese. Më thërret një zej ëmbël, be pas, ishte zëri i Kur'anit dhe mos gjon nga gjumi. Dhe thell, e prek mendjen time të turbulluar dhe më thërret në përkushtem. Dal nga dal, më ndryqon rrugën dituria drejt idealit të lartë. Me një ëmbëlsi të rallë, filloi plurin e ignorancës nga mendja të mafshit. Nun, thot Allahu në Kur'an, betohet në lapsin dhe në ata që shkruajnë, betohet se të diturit janë të ullëzuar, të diturit në mendje janë të shpëtuar. Janë poqe elektrik që rrezatojnë dritë ka ato që shkojnë. Shkëlqeni janë të nushëm në të folur, nuk ka kush që del para tyre, nuk ka kush për Allahun, nuk ka kush as ata që kanë pasuri, sepse ata kanë dituri. Bravo për Zehra. Në radhë është Shqipe Paloshi. Eftojmë në skenë. Ti je një yll i vogël që dritë sate intensitetin si aditës. Një guacë e fshehur që gatuan margaritar në fshehtësi. Në këto botën brapsht, të gjithë jemi piktorë. Dhe pa ponë tonë, paleta me të gjitha ngjyrat na është dhënë në dorë. Jetë të plotë njerëzore që të pikturojnë rrushën në të gjitha ngjyrat duhet ngjyrë.
ndryshe. Jetën plotësisht kur s'do të kujtojmë. Ti je një copë frymë mbi tokë, insan e pagëzuar. Ashtu je dizajnuar që si del në krye kësaj urdhe pa urrëzuar. E di, ka raste kur nga të rëzuarit njerëzit bëhen gjeni. Njerëzit më të pastër, pas zhytjes në palë, kanë gjetur pastërti. Se i pastër është veç ai. Që të do, ai që sas mund të kuptosh ti. Që të kupton, ai sas mund të duash ti. Që çdo perë në udën tënde, e ka vënë me shumë urtësi. Për të ti hapur sytë. Për ta kuptuar se një mendësisht ekziston veç dashuria e ti. Dhe ç'është kjo mendje madhësi? Me një mëkat do ta tejkalosh mëshirën e ti? Me logjikën tënde do të gjesh arsye time për urtësinë e ti? Me pritjet e tua për veten do të mos i përshtatesh dizajnit të patëmejt e ti? Njeri, ti je krijesë e krijuar me dashuri. Lëre veten të shkrihesh në mëshirën e ti. Kur ai fal, çka që këtë nuk e bën ti? Mos vall, kriteret e tua janë më të larta se tati? A mos je gjykatës më i kualifikuar? Apo arkitekt më i mirë, personalitete për projektuar? Mbyll e grytën e këtij kanalosi si një turshi e harruar. Ti je bekuar me aq shumë mirësi. Një gjë për ta kuptuar. Kapital i madh të zhbesuar. Dhe ka vetëm një vend që meriton atë për ta investuar. Të jetosh, të punosh për hir të ti. Për hir të ati që krijoi jetën. Ati që ke marrë se vetën. Faleminderit. E falenderojmë Shqipën, që kur kujtoj edhe në herë deklaratën që e bënën pak më parë, do me thonë zhurma le gjithë ma e pak, ata o kuptum? Zhurmë jo me bo, a o kuptum? Vazhdojmë më tutje me kandidatën e para fundit, ftojmë në skenë Lumnie Recepin. Selamu alejkum, përshëndetje të gjithëve. Edhe sot e një. Të vështirësohet jeta e frima të mbet në fyt. Kërkojmë shikimet që të ndryshoj një jetën rënjësisht. Kërkojmë një ndryshim, një drejtësi duam të kemi. Por bota e mbetur djallëzi, vetën të klaj mizi e gjeni. Dëgjojmë dëshara rrët vetës, që të të ndisin shumë. Fillon shpirti rënkon në heshtje, por s'don të prishi punë. I mendon gjithë si vetja, por vetja gjithë nuk janë. Ecë në botë e për vetën, të tjerët së të lanë. Më ngushtohon rrugët, e vetë me si t'ja nisi. Çdo kush po i qanë halët e veta, e askush s'bëhet lotu i ty. Në është bë edhe më e vështirë ndalja, shikimi në shikimin tjetër. E kem të vështirë pjesën, ku ndjenjat bëjnë të vetën, ku nuk mundemi, ta ndalin zemrën. E kem të vështirë ecjen, ku nuk dim drejtimin. Vështirësi pas vështirësi e asesi kuptimin. Nuk ndalet zemra, por zemra s'ton të qaj. Në realitet, a duhet të qaj? Të qaj për ata që s'bajnë? Për ata që ëndrat i morën? E për ata që në jetë të vetë me të hovën? Asa mundime ka kjo zemër? E pyetje pa rend. E di, nga të mirat e kemi, prandaj flasim pa dert. Keqësisht, edhe sot jemi të njëjtë. Edhe sot, është po e njëjtë a erë. Edhe pse fuqia e saj është drejt, prapë është e njëjtë antje. Kaluan vindet, ne jemi në vendin e njëjtë. Ndryshimi nuk prek. U shikimet, drejtohen brava, e kujtimi kërcet. Po në këtë ditë, do jetoj me ndjenjat e të kaluarës. Andaj,
asgjë s'më ndal të them, se dhe sot dita që nga një. Edhe sot mallit të mbërthem. E ne kërkojmë një ndjesë të re. Një faqe që prek let të ndryshimet e jetës. Njësi që vjen shetas të bukurat e vetës. Por s'na lanë këta kurtimet e të vjetrës. Për jetën e dim të gjithë se diçka do na binte. Por asnjëherë s'ia pranoj vetës se te rrisive do na binte. Faleminderit për dëgjimin. Me të gjumë po të gjojmë, po pak zhurmë po bojmë, kemi shumë ankesa për organizatorëve. Nëse vazhdojmë kështu do të mbyllim mbrëmjen para kohës. Nuk është e hiqme. Ju lutem. E fundit, Medina Naipi, e ftojmë në skenë. Më përkosën mua, prende 4 mureve që ndrojë, ka familje njërë, sa shumë për tonë të tojë. Por se o i jetë, të njerë bëshë pa drejtë, qëfar kam gabuar, që pështu ma të thejë. Së qonë një smila, me shpes të këzotë të marë, përkojnë nga i, që forës të më javë. Në shumë në shirë nësot, pasha të rahmet që ki. Pasha të rahmet që ki, të nojë të malkuarit, të një shku me hi. Të rojë ronë, se e ti që shpilit të dhem, i që pa me ratë, ka kush këti me gjatë dhem. Për që rëtë që derdi, zoti kam i bra, sepse nga përbosën, i që pa pasë të baj. Në shpita nuk njësim, se ne jemi musliman, zoti nga i fali, da i do nga i fali. Mos nga më shtroni fejt, po njërë që pa më shirë, mos arrojnë se vitën e qikimit, dhe da keni vështirë. Lutem në rëshësirë, po Allah ke më shirë, lujqën time t'i pranohë, këtë zemër më besohë. Do të linë djelë, po ne, do shpëlqenë, do të jemi të lirë, këtë bëjë djejë. Do të rojë, nga që forë sa kam, sepse shpesat e zoti, shpitin do më banë. Mure e të burkut, me një fjallë jo drejtojë, i drejti pëllëm umë, po në funda t'jo pojë. Dorën vë në zemër, diqka më thotë, Allah u banonë, kur po në haronë, halilirë. Falenderojmë edhe Medinën. Para se juria të filloj punën e vetë, t'ju lajmërojmë se kemi edhe dy poezi që janë jashtë konkurencës. Poezia po jashtë konkurencës është poezia ime, e cila titulohet Fjalë të një sexhadhje të vjetruar. Këto fjalë janë të një të pasurit të varfër, që shpirtin e vetë ka larg e botën afër, që drita e diellit her-her po i bëhet terrë, dhe me që natën nuk e ka parajs edhe ditën ferë. Këto janë fjalë të një të vlerësit të shpesh të rovave, që bleu gjithë botën pasi shiti shpirtin e vetë. Kur gjatë rrugtimit të jetës kalon të gropave, tha se trupin e kishtë në regull, por shpirti i utret. Kur i humbi edhe shpirti, vetëm bon i mbeta në jetë, që dikur më kishtë bler dhe kishtë hargjuar pasurin. Ju kishtë djekur gjithë shka, pos meje në vitrin. Nga djekjet e pronarit, unë umbulova me pluhur e hi, mbeta natën e pluhurosur e ditën e prangosur, për të ardhmen e brengosur, ka e kaluara e syrgjënosur, dhe gati e varrosur. O ti ball i gëlir, vjerë në seshtë natën që ditën kiamit ta kesh më mirë, në mos mund të biesh me trup, gjerë me zemër, fitosa të mundesh emra, fitosa të mundesh pebra, por mos harro kë e ke emër, që postat horizontale të të arrin kudo ditën, dërgoj natën vertikalit, pasi njerëzit të fikin dritën, mos harro madharin, që për ty zbret dhe ty të pret, cilën post do të dërgosh duke qar e bërë me det. Ato që janë palot, janë si letrat pa adres, loti është dëshmia, se përmbajtja ka rëndes. O ball i mirë, ma heq natën pluhurën e fytyrës sime, nëse do të jepet nur nga burime intime, në raste eklipsesh, fytyra jote do të shkëlqej, i verbër e sytor atë do të vërej. Faleminderit. Dhe poezia tjetër që është jashtë konkurrencës është ajo që e ka shkruar
Hasib Ismaili, por do ta interpretoj Tevide Recepi. E ftojmë në skenë. Prezenca për njëri. U lëshuam poezit e mija nga prapavia si bombanxhiu në bunker me urra. Trokite në dyer të larta, në trut mizor të qelatëve dhe lknak. Të hajnëve të eqëm shekullor për gjatë malsuri e ndaktak. Endin poezit e mija në banesa sekrete për analiza që sharake mistike. Shëtisi në duar të një losura me dorzat në zezda instrukcione kriminale. Shpalosin të shkute mikra të hoquzëve tiron të pabes. Veprojnë mendimet e mija pa u diktuar ma mbushin dhomë në kryojnë aksi. E ata mi tërbon kjo prezent pa njëri. Faleminderit. E falenderojmë edhe të vitën për këtë interpretim. Juria të mos gutet sepse ne kemi edhe ca punë për të bërë, kemi një shfaqje, mirë po kemi edhe disa probleme teknike për të rregulluar. Në ndërkohë e ftojmë në skenë Avni Aslanin që të interpretojë një ilahi. E presim me duar trokitje. Muajve ti shkën qenë si djedin qedh ti ekson qdo musliman e i mu bare kramazan mirë se vjen o ramazan gzim për musliman ti ekson qdo musliman e Mubarek Ramazan Mir se vjen o Ramazan Gzim për musliman Lumë që të pritën Për botën bar Zotit ka madhërun kuran Që një vit të pres me Musliman që një dhët të pres me ardh e i mu barek Ramazan mirë se vjen o Ramazan zem për musliman në akshëm sak zemi madh shtrohet sofra Car, mu e zini tret e zan Ej mu barek Ramazan Mirë se vjen o Ramazan Zim për musliman Mu e zini tret e zan Ej mu barek Ramazan Mirë se vjen o Ramazan, zem për musliman. E ke një natë shumë e vlerë, ësa një mi muaj tjerë. Lumë që të pritëm ty me ardhë, e i mu barek Ramazan. Mirë se vjen o Ramazan, zem për musliman. Lumë që të pritëm ty me ardhë, e i mu barek Ramazan. Mirë se vjen o Ramazan, zem për musliman. Do të ndryshojmë pak rrjedhën që e paralajmëruam. Kuptimi i rezultateve do të bëjmë tani, me që juria është gati. E ftojmë në skenë kryetarin e jurisë, profesor Qani Halitin.
Mirë, atëherë do ta bëj magjistër Milazim Mustafa. E presim me Duart Trokitje. Më mëra më gjithëve. Falemderit për ndenë që më dha asilari jenë Qenia Liti, dhe pëse aje kishtë cilësin e kretarë të irismi, po deshte që këtë mërë të manje mua, edhe këtë përgjëtësi edhe këtë varë për t'i kumë duar rezultatet. Unë e fanderë organizatorin edhe në veçanti pjesëmarrësit me poezitë e tyre që sonë të u prezentuan këtu paranesh. Mendimi që përgjësëm juris është se kishim poezitë mira, ishte një garë në ngushtë, dhe besoj se ishte pak një vështërsi për të përgjësjelur të poezitë matë mira të kësaj mbërëmje të poezitë. Pra një sugjerimi juris ishte që për vitin e arsëm organizatorit të këtë parasysh që poezitë dhe e gjithë garuze të imbredhë para mbërëmjes me qëllim që juria të këtë mundësi dhe të këtë hapsirë pak më detajisht të analizojë dhe të jemi sa më të jetë në të vërtetë se jetë sa më e sakt në vërësime. Kështu që në basë unanimisht juria ka vendosëm për shpëri poezit më të mirë të kësaj mbërëmje, nuk e potencuar, nështëta nuk është mirë për të thëmi, po poezinë e Shqipë Valoshit nuk vendosëm të fusim në konkurencë, por shkak se më të dhemi se është edhe poete profesionale dhe ka libër të bëtuar, por edhe është këtu se vitit ka duar, kështë që besoj se në mirë për të Shqipë. Poezia, cila ka fituar vendin e tretë sonte, është poezia i Burgosër Papaj dhe Medina Naive. Poezia cila ka zënë vendin e dytë është poezia Trazim Shpirtëror i Zubejda Murtezit. E urojmë e Zubejda. Kurse vendin e parë në mbrëmjet e poezis islame në Kumanovë, për vitin 2014, për muajnë e Ramazanit, e zënë poezia edhe sot njëngë e Lumnia Recepi. E urojmë e Lumnis dhe gjithë i të qërëm sukses. Besoj që organizatori në vijim apo ditëve në vijim do të kjo shpërdoj edhe certifikatat dhe shpërdim. Mi falim dhe. E falenderojmë jurien dhe zotrim Ilazim Mustafën për kumtimin e rezultateve dhe njëherë të bëjmë dije, pra vendi i tretë i takoi Medina Naipit, një duart trokitje edhe njëherë. Vendi i dytë i takoi Zubejda Murtezit, një duart trokitje për Zubejdën. Dhe vendi i parë, Lumnia Recepit, një duart trokitje edhe për fituesin, dhe një duart trokitje edhe për të gjithë poetët të tjerë. Si që potencoj... Si që potencoj edhe antari juris, do me thonë, për shkak të obligimeve të tej shumë ta që kemi këtë ditë, si organizatë, pra si strukturë, nuk kemi pasur mundësi absolute që të bëjmë ndarjen e dhuratave sote, do tjetë nga një pako librash dhe një certifikat pra për pjesëmarrje. I njoftojmë fituesit që çmimet do të fituesit të njoftojmë se çmimet mund t'i marrin nga dita e mërkurë në lokalet e forumit rinor islam Dega Kumanov. Ju falenderoj. Juria kërkon që poezia fituesit të recitohet edhe njëherë, prandaj ftojmë Lumnia Recepin të ngjitet në skenë edhe njëherë. Përshëndetje, faleminderit gjithëve, faleminderit edhe juris, shpresoj që kam thënë këtë çmim ta kem fituar me të vërtetë, duke e pas parasysh se jam mundu sa më mirë të shprehi ndjenja të cilët janë transmetuar ditëve të fundit. Nuk është një poezi që shkruar prej kohësh, është poezi e shkruar nga sot. Ju falimderoj edhe një herë. Edhe sot njëjtë, të vështirësohet jeta e frima të mbet në fytë. Kërkojmë shikimet që të nëndryshojnë jetën rënjësisht. Kërkojmë një ndryshim, një drejtësi duam ta kemi, por bota e mbitur në gjallëzi, vetën të klajmi zi e
gjeni. Dëgjojmë dëshara rrët vetës, që të drondisin shumë, edhe pse shpirti rënkon në heshtje, zdonë të prishi punë. I mendon gjithë si vetja, po vetja gjithë nuk janë, esë në botë për vetën, të tjere së të lanë. Në ngushtohen rrugët, e vetë me si t'ja nisi. Çdo kush po i qanë halët e veta, as kush të bëhet lotë i ty. Në është bëhet dhe më i vështirë ndalja, shikimi në shikimin tjetër. E kem të vështirë pjesën, ku ndjenjat bëjnë të vetën, ku nuk mundemi, ta ndalim zemrën. E kem të vështirë ecjen, ku nuk dim drejtimin. Vështirësi pas vështirësi e asesi kuptimin. Nuk ndalet zemra, por zemra s'don të qaj. Në realitet, a duhet të qaj për ata që s'mba? Për ata që ëndrat i morën, e për ata që në jetë të vetë me të vohan. Asa mundime ka zemra, e pyje që parent, e di, nga dëmirat e kemi, prandaj flasim pa dertë. Kësisht edhe sot jemi njëjtë. Sot është po e njëjta erë, edhe pse fuqia e saj është drejt, prap është e njëjta ndjenjë. Kaluan vitet, ne jemi atje, ku ndryshimi nuk prek, ku shikime drejtojnë mbrapa e kujtimi kërcet. Edhe sot do na shoqëron mallë i të shkuarës, po në këtë ditë do jetoj me ndjenjat e të kaluarës. Andaj, asnjë s'më mban të them, se edhe sot dita qenë ka njëjtë. Edhe sot, mallë i të mbërthen. E ne kërkojmë një ndjenjë të re, një faqe që prek lehtë të ndryshimet e jetës, një sy që vjedh shetas të bukurat e vetës, por s'na lën këta kujtimet e të vjetrës. Për jetën, e dim tashmë se çdo ditë diçka do na binte, po asnjëherë nuk ja pranuam vetës se terri syve do na binte. Faleminderit. Bëhet fjalë për një dram e cila është bërë nga disa aktorë, do me thënë që vinë nga Tetova. Ata kanë ordhur enka sonte për ju, një do në prokitjet madhe për ta. Këtë tregojnë pak respekt. Respekti i parë që ju tregojmë është me duar trokitje, kurse respekti i dytë është respekti me dëgjim dhe me heshtje. A kuptum? Ama jep një fjallën se nuk do të bëni zhurë. Atëherë. Ata janë Arlind Selimi, një duar trokitje, Arta Zeyneli, Selma Saiti, Florina Selimi dhe Abdullah Osmani. Pasi ta kryjnë dramën, do ta nxjerrin ti këmbë prej fëmijëve për të na shpjeguar se çka kanë po. Shikone me vëmendje, u kuptum? Dhe mos bëni zhurmë, ti përcjelli. Shpar t'ju kur ka zistire fëmijëve të shkret, ku të do gjë më vonë. Ndë qëndron këtu si roja. O, as pak nuk e frikë në zotja. Derisa unë me fëmijët mundohem e se s'kemi s'farë të ngra. Ti e ndesh rrugëve i deur dhe vjen këtu që të më japësh mësima. As pak nuk e fidira. O, fidir thash. Ma ndë fleta. Ma ndë fleta. Mami! Thank you.
Shkoni të pastroni pleurat të shtëpisë të tjerëve. Ne do të hanim vetëm bukë, mjafton që ti të mos lodhesh. Rriqe e Kirillës, këndoni të një duanë, sotit në e bëj ka punë të interesantë. O Zotë, të që i agjerova, të që i besoj, të që i mbështetën dhe me begatitën të tua i shtarë. Me njëherë shkon ka këtu! A nuk ishte si jemi duka gjëruar, a? Ua? Ti po më përzete dhe nga shtëpia? A s'pak nuk e frit ka zotja! Fëmijët që zdi të në gjëruj nuk mund të hapin iftar nga mos pakunjësia ide! S'qohu më nga
Më të... Të shkojmë më shkatarit. A kështu do të ndëshkojmë una? Vëlla i dashur, të gjithë njerëzit gabojnë. Të gjithë njerëzit bëjnë mëkate, sepse të këtë dielli ka krijuar Allah. Pejgamberi thot, sikur të mos bërit mëkate, Allahu do të një kishte shtukur dhe do sill dhe njerëz tjerë që bëjnë mëkate dhe kërkojnë falje. E Allahu do t'o falë. Pra atyre që gabojnë është edhe besimtari i devotshëm. Ai që ruhet prej mëkateve, madje edhe ai më i devotshëm i patjetër ka të gabojë. Allahu kur i ka përshkruar besimtarët dhe besimtarët e devotshme, ata që ruajnë veten prej gabimeve, ka përmendur se prej cilësive të tyre është sa ato vijnë në mëkat. Ose së paku nuk mund të ikin mëkateve të vogla. Valla i dashur, dhe gjo se që bëjnë ato që i friklohen Allahu të bije në mëkat. Allahu gjatë përshkrimit të tyre thot, edhe ata të cilat kur bëjnë dhe një mëkat të shëmtuar, ose i bëjnë zullum vetës të tyre, e përmendin Allahu dhe kërkojnë falje për mëkatet e tyre. E kush që falë mëkatet përveç Allahu? Mes besimtarit që pije në mëkat dhe mëkatarit ndaj Allahut është ajo që ka thën Ibn Mesudi radiallahu. Besimtari e sheh mëkatin si një kodër që friksohet të mos bie mbi të, kurse e difitirshi e sheh atë si një mis që është ndalur në hundën e tij dhe largon me lehtësi. A e kuptove dallimin mes kategorisë së parë dhe të ditë? Të dijat i bëjnë mëkat Allahut, por se e para kur bëjnë mëkat, i kohet, bendohet, i rënqetit zemra, kërkon falje për Zotit dhe vepron punë të mira, për të shlyra që ka bërë. E sa i përket asaj tjetrës, ajo që bëjnë mëkat dhe e thenë urdin Allahut, ajo kënaqet dhe gëzohet në punën e saj. Mëkateve nuk mund të ikin plotësisht, por Allahu i fisnik, dije se këto mëkate sillin dëm dhe nxit fytyrën e zemrën. Dhe gjo se si Allahu përshkuan jetën atyre që pojnë mëkat Allahu dhe janë larguar rrugës të tij. Allahu i madhëruar thot, e kush ja këte shpinë në udhëzimit tim, do të ketë jetë të vështirë dhe në ditën e kiameti do të arin gjallin të verëbër. Jetë e të tire mëkatarve është në kundërshtim e fjallën Allahu. Muzika që të gjojnë të rëzitën ua ka turbulluar mendjen e tire, e harami ua ka gërbuar si. Kur dalin për shtëpis dhe kur këthejnë, nuk e përmendin Allahun, e asë që bje në dërmend që da fali namazit. Një pavesimtar kërkon të lumëturi në këtë botë. A i pasi studioj shkajqet e lumëturis, e shkroj një liber. Lëret dhe shpërimin dhe filloj jetën. Mirë po, e kishtë kapuar veti ku ka kapuar lumëturi. Pasi e shkroj liber, një dit lidhë i një litar në domën e ti dhe vari vetën. Eh, kush ja këtë shpinë dhe uzimi ti, do të ketë jetë të vështirë. Pra, dhe shpinë në udhëzimit të Allahut, kanë jetë të vështirë dhe pse jetojnë si kurse që jetojnë njerëzit tjerë. Ushqenë si ata, vishën bukur, banojnë në palatë luksoze. Mirë po, cilë është rruga e shpëtimit? Rruga, vëllai dashur, është e qartë si kurse drita e diellit dhe rrezët e hënës. Kjo është rruga e pendimit, rruga e shpëtimit, rruga e çlirimit, rruga e suksesshme, rruga e
qasë dhe moment. Nuk kërkojnë nga ti diqë, vetëm së në drukasës dhe ta përgjesht përgjigjet. Nuk ka dishim se unë e fala që shpenduar, që ka besuar, që ka bërbe pra të mira dhe që përqëndrojt për në rrugën e drejtë. Allah u indirit të gjithë robrit e ti besimtar dhe pa besimtar në pëndim. Dhe tregoj sa i është i fal të gjithë mëkatet. Për ata që pendojnë dhe i praktisin ato, sa të qofshin të mëta i fal të gjitha. Allahu edhe nëse janë mëkatet të mëta, edhe nëse janë sa shkuma e detit. Allahu i lartësuar Zot. Thuaj o robët e mi, të cilat e keni ngarkuar me shumë gabime vetën tuaj. Mos e humni shpresën ndaj mëshirës Allahut, se vërtet Allahu i fal të gjithë mëkatet. Ai është i shumë fal dhe është mëshirues. Njëri jo më më këtar në këtë. Si do më falë gruaja, si do më falë në fëmijët e mi, si do më falë Zotë. Kërkoj të Zotit të më falë, por nuk e di rrugën si do të hyjë në të, dhe si do t'ja nisë. Si a i që mbytë dhe prej dikush që zjatë dorën. Unë jam si a i që ka humbur rrugën dhe prej dikush që ndihmojë. Unë jam në erësirë dhe prez dritë. Mirë po, nuk e di cila është. Përshëndesim me një dorë trofite të madhe. Luftojmë në skenë edhe njëherë për të dorë para jush. Arlind Selimi, Selma Saiti, Florina Selimi, Abdullah Osmani dhe Arta Zeneli, e cila është autore e dramës në fjalë, të cilën do ta kishim lutur që të trajtohet pasës me disa fjalë. Urdhëro. Përshëndetje. Në fakt dua të falenderoj ato të cilët na ndihmuan për realizimin e këtij projekti. Fillimisht e falenderoj shumë ekipin, e cili bëri një punë të paloqshme. Pashtu falenderoj edhe Forumin Rinor Islam, i cili në mundsoj realizimin e këtij projekti. Ju falimderit të gjithë juve të cilët në të gjuat. Mendoj se mesajji këti projekti ishte sa do pak i qartë. Ju falimderit.
falenderojmë edhe ne ato dikush tjetër apo jo? Jo. Faleminderit shumë edhe një herë, një duar trokitje. Faleminderit. Tani është rrethë një dokumentar të dëshfaqet, i metrazhit të shkurtër 10 minutash, të cilin e kanë përgatitur grupi Talentiumi që ka funksionuar në kuadër të Forumit Rinor Islam në vitin akademik 2013-2014, i cili do të lëshohet pas pak sekondash. Ju lutem ta përcjellni në heshtje. Faleminderit. Hajde, lajt Bukuroshi, Sykaltroshi dhe Bukuroshi. Do gjem ishin të luajtu futbol, dhe erdi një sëmë të shkuat të një librari që të blenjë libra, dhe do qika ishin të luajtu në Facebook, dhe erdi një sëmë dhe të gjithë shkuan në librari dhe plejten libra dhe tha në dhe tha më hup mendja të luar lorat të ndryshme të letë në për një këtyre të këshyra dhe më në fund të penduan dhe tha libri është shoku vaj mirë. Selam alejkum. Bravo për lojtën edhe njerë në dyrë të rëmiqë shumë të mëve. Lojtën e kemi ndoshta delegatin në vitit për si vjetë, sepse qëto herë kur kam thëmë diçka të tilë, lojtën ka qenë i pari që e ka kredorën dhe ka shpjeku ata që është thënë mësonte. Të deruar të praneshëm, keni dorë vetëm edhe pak minuta, jemi në përbyllit të kësaj nate dhe këti aktivitetin. Para përbyllis, do t'ju kisha informuar edhe një herë, se shporta e Ramazanit është duke vazhduar edhe mëtej në Muslim Market dhe në Selman Turizm. Do me thonë ju me 300 denar mundeni me dhuru një pako për familje të vojtare, skamnore, të jetimëve, invalidëve të luftës e kështu me radhë. Forumi Rinor Islam, aktivitetin e ardhshëm publik, mos harroni, do të ketë në këtë shesh, në këtë vend, në qendër të qytetit, të dielën. Do me thonë, natën e Bajramit, do të kemi një, qka?
Çka do të kemi? Jo, jo, natën e bajramit, çka do të kemi? Koncert. Jo, jo. Çka do të kemi natën e bajramit? Si gjithmonë, çka kemi pas? Hajde. Koncert, bravo, një dorë trokite. Do të kemi një koncert. Do të kemi një koncert me disa këndues profesionistë ilahive. Mos harroni ditën e diel. Para se ta përmbyllim, unë do të kisha lutë edhe një herë ndo një bukuroshë ose bukuroshe me dalë në skenë edhe me na kalëzu shka kimi bënë që to 4 ditë. Kush ashtë taj zemër 3? Jo, para se me bo këta, kështë të e harru Besirin e eftojmë në skenë me shumë dorë trokitje. Besir Halike, e cilë do të interpretuj një ilahi. Besir. Njeri o gjunak Asta erdi lajmi e ty Thir jesti a ju përgjitë A po u bonë që s'këri Thir jesti a ju përgjitë A po u bonë që s'këri Kjo dunja si një der Që cdo kush vëtë që në der Kjo dunja Se s'do kush veç pyne der Mus vendo se n'ket jet Por gjith mund t'i keme mbet Mus vendo se n'ket jet Por gjith mund t'i keme mbet Njeri asper si veç Para te je ku anëshkon Ti asper Përgatitesh, për qudi sa shumë shpreson Ti asë për nuk përgatitesh, për qudi sa shumë shpreson Mosu ma shtrati, mas malit, mosu habit, mas e vladit Mosu ma shtrati, mas malit, mosu habit, mas e vladit Mos e harati namazin, mos e largon, istin këfarin Mos e harati namazin E falenderojmë Besirin edhe një herë, një dorë trokitje. E kërkojmë falje për këtë problem teknik. Tani rrjedhaja që thash pak më përpara, kush do të dalë me shpjegu? Për pos Laidit, prit një herë të shumë me agati kush qeter, me shpjegu me nga kalëtu shka ka ndonë që do 4 ditë dhe si ka kalu. Kush? Kush? Sa kishta jam? Hajde ti bukurosh? Hajde? Hajde, hajde. Hajde ben? Ja, ja. Hajde se ti moj ka pak, hajde. Si vjen më dhe rëndopë. Hajde kush? Kush do t'ale me në shpiku shka ka ndonë këto 4 ditë? Do me thonë, së pas me kuptu kur gja, po? E presim atër Laidin me shumë dorë trokitje. Laid të ndroshe. Hajde Laid. A je i fort si Supermani? Shka ka ndodh ditën e parë? Ditën e parë ka pasur iftar. Ka pasur loja dhe ka pasur të shesër. Ka pasur të shesër libra. Libra, ambëlsira, piktura të ndryshme, pije, pije pa niska, grizat, e shumëra. Ditën e dytë, që ka ndodhë? Ditën e dytë ka pasur ilahi,
Ka pasur loja? Po. Ditën e tretë, çka ka ndodhur pron? Ditën e tretë ka pasur ilahi, ka pasur fil. Po. Ze fil pron? Po. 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 Edhe ditën e fundit, ditën e katërt, kur ishte kjo ditën e katërt? Sot. Ka pasur ilahi, ka pasur dram, dhe një film. Poezi ka pas, dhe film. Dokumentar, apo? Bravo për lajinë, me ndonë për vitë e spodhe. E kam një propozim, a e shpallim delegatin e mbrëmjeve Nendeve të Kulturës Islame? A e shpallim? Kush është si pas jush? Edhe njëherë? Laidi! Laidi është delegati i Nendeve të Kulturës Islame një dorë drogitit të modhe. Bravo! Prima nuk në ndalë, se në jemi është të palotëshme dhe të fuqishëm një dorë të rokitje, eftoj gjithë strukturën, eftoj të gjithë aktivistat të gjithë një skenë, të bëjmë një fotët të përbashkët, dhe i përcjeli me një dorë të rokitje të fuqishëm.